bëj një përditësim të lutem në lidhje me ngjarjen. Për shkallëzim, 48 orë dhunë fizike, denoncime. Dhunë familje. Të bëjmë të bëni përshqipje se e gjithë të dha herë që jam në emisione dhe nisim njëtim aktualitete në Kosovë dhe aktualitete në Kosovë është dhunë ndaj grave. E drej, duhet thëj që kohët e fundit vetëm për këto tema kemi folur nga Kosova. Po, rrasë të nga qëllimit është një rrasë tjetër e qëllë e posë të rrimë në Kosovë që në gjithë të aktorën që nuk ka emisit dhe nuk ka dhunë sistematike dhe grave. Kur dhuna ndodhë dhe ndaj një nësëntare e tila është figur publike, e tila është njëra të prekëntare më të pagume në Kosovë, më të harojnë dhe më tënë. Përgjithimi është se prokuria ka gjenë të lirë bashkëshortin, e si duket edhe dhe dhajnë e të uta të cilimit. Dhe më tënë, ne përbëjmë fjallë për dy njerë të cilët ka nështruar dhunë brena 14 orë dhe ndaj të njerë të përtonë dhe janë gjenë të lirë. Ja lënë të lirë apo është mbajtur në paraburgim i vllai Agron Selimi? Janë intervistuar ta prokuria dhe është lënë i lirë bashkëshorti.